Rikthehemi në studio, tani do t'jemi tek dedikimi te hapësire dedikuar për fëmijët, se kemi thënë shumë sot me që e shtuna është për fëmijët, e shtuna është për fëmijët. Deri tani te fëmijët ishin fokusuar, por... Okej, ndoshta për fëmijët, ndoshta nuk ishte dashë interesante ajo biseda që bëmë ne për psikologjinë, për psikiatrinë edhe për fen në tërsi. Por për prindërit e fëmijëve besoj? Padyshim. Ne tani do të shkojmë në një lidhje me një fëmijë shumë interesant, me një 6 vjeçare shumë bukuroshe, Marge Pëllumbi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Sa interesant. Ku të kanë mbyllur Marge? Ke ikur në Francë, nuk je më në Shqipëri? Jo. Marge është talent gjithashtu në shumë disiplina, një prej tyre është në modeling. Ja, do t'i bëjmë një rifreskim faqes së Marges në Instagram për të parë se sa shumë followers ka e para? 37.3. Po, okay. E para po. Dhe e dyta, sa shumë foto hedh edhe se si vishet. Shumë, tu ka ekspozuar vete njësoj si Rita Ora. Të gjitha vipat, përveç mua dhe Klevin, e adhe me Luis Elin, Marge i ka bërë të gjitha fotot shumë të bukura, sepse Marge preferon që të ndjeki botën e modës. Nuk kemi, nuk kemi ne. Nësë t'japim mesajet... Marge, si ndihesh që ke ikur në Francë, të mungon Shqipëria? Të mungon Shqipëria? Jo. Okej, okay. Sinqert, pak e sinqert, Marge. Si e morët vendimin për të ikur atje? Do më thonë, në cilat ishen faktorët që shtynë që të shkonit në Francë? Ke vlen për mamin, Marge. Duke parë që Marge ishte shumë e mirë dhe e talentuar, kemi kontaktuar me një agjensi modelingu këtu në Francë dhe ata i pranuan Margen, do me thënë pranuan që t'jetë pjesë agjensis. Kemi vendosur maksimumi 2 javë, vetëm 2 javë kohë do me thënë kishim, që vendosim që ne do të shpërngulemi përfundimisht në Francë, në qytetin e Nicës. Aktualisht, Margen është në... kjo agjencia dhe po merret me disa projekte, por një projekt shumë më të madh vjen besoj nga Koriku. Shpresoj që të dëgjojmë sërish dhe unë t'ja u tregoj ju. Po, dëgjojeni shumë mirë. Marinela, si ndihesh që ke një vajzë kaq të talentuar, që e do kaq shumë botën e modës dhe a mund të ketë qenë për ty e vështirë se për shumë mund të kesh pasur në mendje një tjetër profesion për vajzën? Atëherë, normalisht fillimet janë të vështira, por dëshira ime më e madhe që kur kam marrë vesh që ishte vajzë, ishte që unë të ndiqja, Marge të ndiqja rrugën e modelingut edhe aktrimin, e kam pasur shumë qef, edhe vetë në fakt, e kam pasur ëndër, dhe kështu që pash dhe të Marge talent, dhe thash pse jo të mos e vazhdoj goca. Të pyesim pak Marge. Marge, si ndihesh ti që e modelja më e mirë në moshën tënde në Francë? Nuk e di. Si ndihesh, mirë, keq? Shumë mirë. A jeti më e mirë atje tek me shoqet, ndër shoqe dhe ndër shok? Më e mira, ja. Po kush të ka thënë ty që je më e mira? Kush të ka mbushur mendjen? Mami të ka thënë? Oj, tjetë. Unë nuk besoj që mami ka gënjyrë. Jo, mami ka gënjyrë apo ka thënë të vërtetë? Të vërtetë. Marge, si ndihesh ti që je modele, ka që e vogël dhe je modele? Po modele jam unë, se ça jam unë. Na thuaj një personazh publik në Shqipëri që të pëlqen më shumë nga vajzat, të pastaj edhe një nga djemt. Jo, një nga personazhet që të pëlqen tani, për shembull që po ndjek tani në televizor, që më the mua çfarë do thuash. Këtë do përshëndesje ti. Kjara dhe Luiz. Okej. Personazhet e momentit, kështu që nuk mund të mungonin. Ta ti e fitus në të mirët. Marge, ne do donim të shkonim pak në garderopën tënde. Si e regulon, si e çrregullon për të veshur, mami kujdeset më shumë, apo ti vendos vetë për gjërat që do të veshësh? Kush kujdeset më shumë për veshjen tënde? Mamë. Që është gjyra preferuar që do gjithmonë ta ketë të veshë? Kush është gjyra jote e preferuar? Lejlaja. Jeshile? Lejla. A, Lejlaja, mirë. Dhe të shkon ka përshtypjen me ti pare që ti ke. Marinela, sa e vështirë ka qënë që të plotësosh të gjitha shijet dhe ëndrat e vajzës? Atëherë, normalisht është sa e vështirë, por me përpjekje ja kemi arritur, do më thënë, dhe sakrifica që kemi bërë sidomos për t'i realizuar ëndrën Marges
që u shpërngulëm në Francë, ishte shumë e vështirë për mua sidomos, sepse kisha sistemuar se të thuash jetën në Tiranë, kisha por që për ëndrat e vajzës dhe për një të ardhme më të mirë për Margen. Pra, e... ju ikët për të plotësuar karrierën e vajzës tuaj 6 vjeçare. Karrierë nuk mund t'a quaj, se është akoma e vogël. Fillimet. Që... Kjo ka që, me të në vështërsia më e madhe dhe ajo që kemi hasur këto kote fundit. Si një ndjerë ju? Shto njeri është shumë i vështirë, dhe sidomos fillimi është tepër i vështirë, për ne ka qenë shumë. Ta pyesim pak Margen, pa. Se ajo është personazhi jon. Marge, do më thuash pak tani, çfarë ndryshon nga Shqipëria në Francë për ty? Që ndryshime ka këtu? Tu ka ndryshimi që janë shumë të bukra. Aha. Si në Tiranë, asin gjë vetëm me lek, shumë. Tjetër, lagja, lagja, si është lagja aty? Ka shumë pa, parqe. Parqe shumë, është furtu, e? Shokët. Në Tiranë, janë plak. Janë shumë pak. Janë shumë pak. Shokët dhe shoqet e klasës. Shoqet e klasës. Si janë? O ti fare. Kurse këtu janë shumë të mirë dhe më ruaj. Nuk të pëlqejnë më shokët që ke pasur këtu? Da, po. Jo më në Tiranë, nuk këtu së shumë bukur këtu. Është perfekte. Po vitë që të vinë tu poshtë, që ka shkalla, ka një shkallë. Edhe të futin posa gjera për vetë. Futin gjera për festa. Të po të fundit, ka bërë shumë bashkëpunime, me shumë biznese, dhe vinë, e ke prasë është vinë posta, edhe marrë këtë që marrë shumë durata këtu. Kurse këtu në Shqipëri, për shumë të merte në telefon kërjeri dhe duhet dilje të lajgjë, apo ja? Shkojta meri, atje poshtë. Ati të lagjin e dhe flevitosin dhe dhe... Flevitosin. Kemi ftohtë, ftohemi. I ka t'i penda në shpi. Dhe i qartë. Margem, nësa dyqanet të karon rastit të shkosh aty në Francë dhe ati plëcon mamit gjitha të shyra dhe po të të pusho? Se këtës do t'a mare. Më thot të kësho. Prisi do t'a mare nese. Atë nese. Ma unë i të mamit ati ki tek dyqanit. Jo, jo, pipi. Jo, një dhe prap, a jo, pipi, pipi. Edo përzite. Tani ne përflasim për mamin, po nga nga tjetër është edhe babi. A ti plotësona i të gjitha dëshirat që mami ti në përgjysmë? Shkom të ankosh? I të fare, mami. Janë zore bojën sot të dyve, me sinceritetin tëndë. Marge në fakt shu ka qenë dhe në për emisionet të tjera, nuk është se është vetvetja, gjithmonë flet lirshëm, asnjë nuk i kam thënë që si duhet të flasë ose ta mësoj para. Gjithmonë e shohim, e shohim. Gjyshet dhe gjyshrit, si të shikojnë Marge, qëfar të thonë ata ty që qytani e ka që famshme, ke fyllë, imagino, që në moshën 6 veçare paguhesh, qëfar do më shumë se sa ka që? Si është nëna, e lumtur ose gjyshit, si janë Krenat. Tjetër? Se të thot nëna? Ujë nënës, dritë nënës. Në përqenjë dhurata që të bëjnë ata? Pa. Marinila, cilat kanë qënë format që ti ke rritur vajzën me vetëbesim për të rritur direkt të ku jeni? Dhe a jeni e lumëtur që ajo që në moshën 6 veçare lidhë kontrata ka ishtë mira, paguhet? Pra, ka njësë një karierë. Andra është do prindi, e? Andra është do prindi. Që në moshën 6 veçare? Në fakt, se ne i kemi vendosur, unë sidomos, se Marge është akoma e vogël, i kam vendosur një qëllim vetes, që në fillimet e para, kur Marge në futa në këtë rrugë, dhe thashë që do të arritë se zbënë, edhe arritëm në fakt. Normalisht jemi asë në gjysmën e rrugës, se kupton, por që të paktën ato qëllime që i kemi vendosur në vetes, i kemi arritur deri tani. A keni patur... Do tjetë e ardhmja, por suksesi vjenë në vash-avash, mendoj unë. Më mirë këshu, A keni hasur në vështirësi apo në komente negative gjatë ti rrugëtimi për ekspozimin e Marge zonjë? Atëherë, normalisht që po, sepse jo vetëm fëmijët edhe të rriturit hasin të tila
domethënë në situatash kemi pasur komente negative, por përgjithësia ka qenë me komente pozitive dhe shumica domethënë janë bërë edhe si të thuash në thonjzat fansa të Margit. A është e lodhshme her pas here për ju që ta ndiqni kudo ku ka aktivitet, ajo tani në njohuritë tona është duke marr pjesë edhe në një film si aktore. Pra, të gjitha këto angazhime që ka, do bëj photoshoot, do të shkoj të lidhi kontratat, ta marrësh, ta çosh, pra janë angazhime që lë pak edhe jetën tënde pas dore. A ka qenë vështirë? Në fakt po, unë jam përkushtuar Marges gjatë gjithë kohës dhe kam që në momentin që kam lindur Margen e deri tani jam vetëm tek Marge, fokusisht Marge. E vështirë, normalisht ka qenë e vështirë sepse kur ishte më e vogël ishte më nuk dëgjonte shumë, por tani është kam shumë çfarë të bëj. Ndjes, Marge, çfarë po bëje? Të pëlqen të lyesh Marge, të pëlqen të lyesh, të bësh makiazh? Po pak. Po. Po na trego pak si e veshur, pritet të shikojmë sa ti aty e ke gjithë sekretin tënd të bukurisë. Marge është vetë sot me një këmishë, kjo këmishë është pak e njëjtë me atë tregoje? E pamë është tani. Nëse të shonë si ka, do më të pak rënë si ka, ajo është veshur bukur, asa i shko. Për Marge, ka shumë rënësi për... Në më vërtet, ke shumë drejtë. Për atë ka shumë rënësi, shumë. Marge, Ok, Marge do të pyesja, a lodhesh ti Marge? Do të jesh fëmijë, do të lodhesh me lodra? Lodhesh duke bërë foto, duke... Mami foto, thota, edhe kur të del në për aktivitete, lodhesh? Një çfarë, ka pasion. Ka shumë pasion, dhe guxo t'ja shash pasionin e vet. A keni fëmijë tjetër dhe nëse po, a ndihet ndoshta pak i lëm pas dore? Dhe nëse nuk keni një fëmijë tjetër, nëse planifikoni që të sillni në jetë një fëmijë tjetër, do ta realizoni pashtu si Marge, apo dëshironi që të marrë një profesion tjetër? Atëherë, ne nuk kemi një fëmijë tjetër përveç Marges. Plane kemi për një fëmijë të dytë, por nuk e di nëse do të arri që të jem kaq i përkushtuar ndoshta dhe ndaj fëmijës tjetër. Si gjithmonë. I pari është eksperimenti më i bukur, pastaj të dytët. Jam përkushtuar kaq shumë Marges dhe kam kaq shumë dëshira, ëndra për Margen, por që nuk e di, nuk e di. Edhe një koment të shkurtër për pjesëmarrjen si aktore tashmë. Atëherë Marge po merr pjesë në një mini film me metrazh të shkurtër. Para një muaj ne ishim edhe në qytetin e Kanës që kemi bërë xhirime dhe xhirimet përsëri nisim, domethënë në muajin në fillim të muajit mars. Në festivalin e Kanës? Jo, këtu në Nici kemi për herën e dytë që përfundon, do me thënë, si film, nuk e di si ta quaj, është... Produksion shqiptar apo produksion i huaj? Jo, jo, është produksion francez. Marge flet frëngjisht në film? Në fakt, Marge shumë pak flet, shumë pak, sepse është personazhi kryesor, i dy, do me thënë, fëmi i dy prinderve, të cilët, më sakt, mesazhi i filmit është si duhet, do me thënë, të trajtojmë fëmijët, sa afër duhet i mbajmë, si duhet i flasim. Do me thënë, kjo është, si të thuash, tema. E qartë. Kur e qojnë në shkollë, si duhet ta trajtojnë, si duhet i flasin për shkollën, për aktivitetet të ndryshme që ka fëmija. Sepse, para, do më thënë, nga dhjetori e këte, ka që një temë shumë kryesore këte për fëmijët. Aspekt social aty, po. Po, po, shumë social dhe sidomos për fëmijët njërë është nuk e di. Mbështetje shumë për shumë të madhe ndaj fëmijëve dhe sidomos kur shohin fëmijë që janë të talentuar ose që mësojnë shumë në shkollë, u japi shumë shumë mundësi edhe i përkrajnë njerëz zakonisht shumë. Zojë, ne ju falenderojm shumë. Marge, mirupafshim, ishte kënaqësi që folëm me ty. Shumë suksese në punën tënde. Kur të bësh e famshëm, mos na harro. Shumë faleminderit e ju, ishte kënaqësi. Kënaqësia është e jona. Kënaqësia është e jona.